Një mbrëma dhe mirë serët, miqtë të Kubit Sportiv. Sevilla është kampion Europa Ligës, ku kam poshtur në finale Romën, teksa është dashur goditja 11 metrëshave, aty ku Spanjollët kanë rezultuar të sakt duke fituar kështu trofeun e 7, sa i përket këti kompeticioni, duke u kthyer në një skuadër rekordmene. Ndjekim materialin që na jemi atë çfarë ka ndodhur në finalen e luajtur në Puskas Arena, më pas së rikthehemi në studio. Sevilla ka konfirmuar dhe njërë tjetër se është zot në kompeticionin e Europa League. Spanjollët regjistruan një tjetër trofe ndërsa në finalen e zhvilluar në Puskas Arena në poshtën Romën, ndeshje cila u zgjidh pas goditjes së 11 metrëshave. Italianët e nisën mirë ku në pjesën e parë sulmuan disa herë portën e Bono, madje duke gjetur golin me Argentina sin Paulo Dybala. Në fraksionin e dytë spanjollët shtuan ritmi dhe vendosën disa herë në vështirësi si kundërshtarin, duke detyruar dhe mbrojtësin Mancini të shënonte autogol në minutën e 55. Koha e rregull nuk do të kishte fitues nërsa u aplikua dhe shtesa prej 30 minutash. Për të shpallur kampionin e këtij sezoni u desh goditja e penaltive, nga të cilat spanjollët rezultuan më të sakt. Ocampos, Lamela, Rakitic e Montiel i shfrytzuan mundësitë e tyre ndërsa në gjuajtjet e romanëve shënoi vetëm Cristante, ndërsa gabuan Mancini e Ibanez. Sevilla fitoi kështu për herë të 7 trofeun Europa League, ndërsa fitoria e parë regjistrohet në sezonin 2005-2006. Vjen bisedën në studio duke nisur me Europa Ligën, me Sevillan dhe për të kaluar pas tek një kompeticion tet interesant në vendin tonë, siç është FSHF Sunday Liga, aty ku skuadra e Kastriode ka zhvilluar një sezon të jashtëzakonshëm, ku që në vitin e parë ka arritur të fitoj trofeun. Me mua në studio është Eduarda Bedini, presidenti i skuadrës, dhe Renato Antoni, kapiten dhe lojtari i skuadrës Kastriotit. Kënaqësi që t'ju kemë në studio. Kënaqësia jonë. E nisim pak me Europa Ligën, duke qenë se pa dyshimi ke jeni të lidhur me futboll. Një fitore, nuk e di, një fan si Mourinhos, një fan si Sevillas, deri diku një parashikim që do të dështonte the special one në një finale të tillë? Si, ai përballë kishte një nga ekipet, le të themi, ekipin e kompeticionit tashmë, një ekip ekspert të asaj fushë dhe të atij kompeticioni. Mendoj se Roma me gjithë problematikat e veta me dëmtimet, me problematikat e tjera dhe me një grup të shumë të ri, shumë të ri në ekip të cilën ndikoi dhe mos eksperienca, mendoj se e luftoi deri në fund. Mendimi im ishte që aty ndikoi pak dhe arbitrimi, por pastaj penaltit dihet. Ishte e pritshme që në penalti do fitonte, për mendimin tim, pak të fiton të Sevilla, sepse duke qenë se vinte favorit dhe ekip i konsoliduar dhe me eksperiencë, qetësia në të rastë vendos. Se vlen ka shumë kjo eksperienca, okej, okay, flasim për një skuadër se në fakt edhe kur luhet në Champions, me përball Realit është ndoshta deri diku e pamundur, megjithëse City arriti ta thënte këtë, ta thyente atë mallkim, mund të themi duke eliminuar. Por në anën tjetër, tek Roma, më tepër se ndoshta eksperienca është deri diku grupi i lojtarëve të Mourinhos. Patjetër, Mourinho bëri atë që bën gjithmonë me gjitha ekipet që ka pas në drejtim. Ishte vetmja finale nga këto që ai ka arritur deri në finale dhe nuk e ka fituar, por që do kemi parasysh që Sevilla arrin është ekipi i kompeticionit siç tha Renato dhe arriti që nga të eliminoi Manchesterin, eliminoi Juventusin në kështesë. Gjithashtu ja doli edhe me Romën pastaj pas barazimit. Domethënë, nëse pson kthehet më e fortë. Ju nuk është e një tifos të Juventusit apo të ekipeve italiane, a? Ne, po, unë me ekipe italiane, jemi dhe Eduardi me... Kjo është tifos me Milan në Inter, dhe kishim gjithë finalen para kësajt, që mes ligës, shpesojmë që Inter e finale të rënfoj. I ka mundësit? Disfavorit, është shof një Manchester City me që e përbëndë dhe lartë shumë të forë, sa rridit që përbëndë një ekip shumë konsolidum, një ekip me fanel, një ekip me eksperiencë, një ekip me një trener shumë të masë janë që lotë, arriti ta shpërbëndër, le themi, në ishën e dytë. Por nuk i dihet asgjë, jo. Pastaj finalet janë ai që shkon favorit ka presione dhe nuk i dihet kur. Shpresojmë të fitojë Inter. Flasim pak për atë temë cilën ne jemi sot në studio. Skuadra e Kastriotëve në vitin e parë, mund të themi në këtë debutim në FSHF Sunday League arrin të shpallet kampion. Sa e vështirë është se më tej unë dua të di si funksionon kjo garë që është pyetur tashmë vërtet interesante dhe për publikun. Tete vështirë, është një grup që është krijuar ka rekord, një grup shokësh shumë i mirë. Sunday Liga ka shumë ekipe të mira, shumë ekipe të tjera të mira që janë shpallur kampion vite më parë. Ishte diçka e paimagjinueshme. Në fillim nisi si marrim pjesë, të kënaqemi dhe pastaj oreksi vjen duke ngrënë. Ndërkohë Renato, si ishte gjithë Atere, e gjithë kjo garë, mund themi, gjithë kjo eksperiencë? Kjo ishte eksperiencë shumë e bukur.
ishte viti parë që ekipi Kastrioti dhe merë pjesë, nuk është viti parë që lojtarët që janë pjesë e Kastrioti dhe marrin pjesë. Le të themi baza më e madhe e ekipit, kemi marrë pjesë më parë me një ekip tjetër dhe kemi dalë kampion aty. Kemi qenë një nga ekipet për të mundur, jo një nga ekipet, por ekipi për të mundur aty. Ku në Sakri Grup ka qenë aty, kemi qenë, le themi, pika referimit atit kampionatit. Ai është një kampionat shumë interesant, ku këtë vit ka pas një pjesëmarrje për 36 ekipës. Ky kampionat prej 2 vjetësh është nën siglën e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe organizimin e bën komplet Federata Shqiptare e Futbollit. Është një kampionat shumë interesant, marrin pjesë ekipe edhe nga rrethet, nga Gjirokastra, nga Durrësi, kemi pas një ekip shumë të fortë konkurent nga Shkodra. Dhe është një kampionat shumë ajo le të themi në letër mund ta quajmë që e ka emrin amator, unë do ta quaja gjys profesionist ose semi pro si quhet në shumë në vendet e huaja kampionatet që organizohen. Është një kampionat ku vjen faza e play-off-e ku ekipet angazhohen që në fillim pra kemi të bëjmë me një ekip ku ne gjithë pjesëtarët e ekipit jemi diku te 30 veta. Jemi diku në 25-27 lojtarë. Kemi Duartin që është një ndër ato donatorët e mëdhej apo presidenti që është dhe doktor. Kemi dy trajnera, të cilët përfitojnë rastit të përshëndes. Mund të jemi një grup komplet i organizuar, i strukturuar, apo jo? Është një grup shumë i konsoliduar, i organizuar, ku gjonat vinë shkall-shkall, plan-plan, dhe më thëmë, hap pas hapi dhe në fazën që është edhe me interesantë e play-offet, gjithë ekipet fillon organizohen, organizohen stërvitje, ka video, dhe më thëmë, video analiza, etjere, etjere, dhe më thëmë, po shkon të gjithë gjithë drejt, sa më shumë vit pas vitit drejt profesionalizmit. Ndërkohë, unë do të flasim pak për ndeshjen finale, edhe si ka funksionuar, dhe më thëmë, skuadra që përballen në finale, si funksionon, sa përballje duhen, apo më sakt, sa punë keni bërë për të arritur deri aty, sa fitore? Neve kemi qenë dy grupe, ku ne kemi qenë pjesë në grupin B, dhe ekipi tjetër finalist skuadra Prestige ka qenë pjesë e grupit A. Në mbarimin të grupit, 8 ekipet e para luajnë kundra 8 grupit tjetër, pra është pak a shumë si NBA Amerikan, me eliminim direkt. Është fazë ku marrin pjesë 16 ekipe, pastaj është faza 1/8-ave, 8 ekipe, 4 ekipe në gjysmëfinale dhe finalja që ishte përmbyllëse para një jave. Ishte pak e vështirë dhe mund të themi ajo ndeshje finale, rezultat 1-0, ndoshta duke parë nga jashtë mund të themi gjithë, okay, një ndeshje rezultat i ngushtë, një fitore e vështirë. Nuk e di pastaj si ka qenë brenda grupit skuadrës, fryma apo edhe vetë lojtarët në fushën e lojës? Ne brenda ekipit kemi shumë kualitet. Ishte diçka që e prisnim, sepse edhe ndeshjet më përpara, i kaluam goxha, një nga ndeshjet, çerek finalen, e fituam 7-2. Sepse ekipi kundërshtar na luajti i hapur, u përball me ne direkt dhe është e vështirë që me gjithë modestinë ekipin ton ta përballosh direkt. Finalja, gjithë duan të fitojnë, kur vinë në finale, bëhen llogari, bëhen strategji, ekipi kundërshtar na priti mbrapa, ishte e vështirë, e arritëm golin në shtet. Përveç kënaqësisë, ka dhe një anë tjetër medaljes, janë këto kostot financiare, nuk e di si është mënyra të funksionuarit, ose më saktë, që të krijosh një skuadër, ju më thatë një skuadër e re, apo jo, sa e vështirë është që ta mbash në gardë, të marrësh pjesë në kompeticion, dhe gjithë shka tjetër, sepse bëhet fjalë ju përmendni një staf të plotë, dhe normalisht... Atje, do më thënë, gjitha janë shumë vështirë, kryesisht bëhet shumë ekipe, do më thënë, jo gjitha ekipet i kanë mundësit të kenë në njërën, do më thënë, kushtet e përfaqësimit në njërën, si që kishtë rasit konkret ekipi jonë, ka shumë ekipe që i kanë pas kushtet si ne. Neve kemi njësur në fillim me vetë financim, por rrugës nga është dashur dhe shumë biznese nga janë afruar, nga kanë ndimuar dhe falë atyre faktike nga kanë letësuar rrugën, ose kishim dhe të pamundur të arrinim deri këtu, sepse le themi pagesa pjesëmarrjes, pjesa e mjekimit, ilaçet, pjesa e uniformave dhe tarifat. Po më thoj që ka një lloj pagese që për të marrë pjesë, po, ka një pagesë. Sa shkojnë, janë të larta? Po varet, pagesat janë, për sandelit janë goxha, të larta, do më thonë, aty është një organizim shumë mirë që, do më thonë, ajo pages ja vlen, i kalon për qëmërit, pa okay, pagesës. Nuk po vendosim të, nuk po e vëmë këtë në dyshim të pjesë, për do më thonë, si kosto, do më thonë, sa i rëndoj një ekipi, a je gjithave mundësi për ta përmbushët dhe për ka shumë ekipe, ka shumë ekipe aty që ato pjesën e pagesës dhe pjesëmarrjes, se nuk është kosto vetëm se ti paguan tarifën e pjesëmarrjes, sepse ka kosto pastaj me shumë kosto tjera rrugës, do shkosh, do vish, sepse ndeshjet relativisht janë bërë dhe në pika larg Tiranës, jashtë Tiranës, aty në organizimin si do shkosh etj etj. Në unë gjerasin për
për t'i përshëndetur gjithë ekipet që aty kanë marrë pjesë, sepse nuk është e lehtë, nuk është e lehtë marrë pjesë, sepse i thonë është një diku te 8 deri 9 muaj angazhim. Kosto ka, por ekipin tonë ka pas shumë kosto. Neve si ekip pa ndihmën e disa bizneseve që na kanë mbështetur shumë fort. Në këto, domethënë për ta marritur ekipin në këtë pritshmëri të lartë, nuk e kishim dalë dot. Pra, gjithë të mbështetja është private, po thonë. Private, po, private. Është çdo gjë vetëm private. Dhe ekipet kryesore nuk ja dalin dot, të gjitha kanë nga një biznes nga mbrapa, nga një sponsor. Dhe normalisht i shohim që disa prej tyre kanë emra biznesesh, disa prej skuadrave. Kanë, shumë ekipe kanë emra biznesesh. Tani, sa zgjat gjithë gara, gjithë kompeticioni? Kompeticioni zgjat 9 muaj. Është gati thuaj se një vit kalendarik, po themi. Një vit kalendarik i plot. Një vit kalendarik, po themi, është. Nga disa futbolli i Superligës, ëh, futbolli profesionist deri diku. Po, deri diku aty është nivel, ta thash më lart, unë nuk do ta quaj kur futboll amator, është një nivel shumë i lartë. Gjerasin të them që për shkak pjesë ekipit tonë janë të gjithë që jemi pjesë atit të ekipit, kemi luetur futboll paktën deri këtë rit, deri ke moshat. Kemi dhe lojtarë të cilët kanë qenë pjesë e ekipit kombëtar dhe që kanë qenë aktiv dhe jo më larg se deri 10. Pra niveli lart, niveli është shumë i lartë atit kampionatit 10-15 maj. Sa për finalen doja të ndalsha me që foli zoti president, doja të thoja që ishte një ndeshje shumë e ndezur. Ekipi kundërshtar, le të themi duke po themi duke ditë dhe forcat e kishte përgatitur shumë mirë ndeshjen. Neve duke qenë se ato na do të thonë ishin gjithkohës në fazën defensive, nuk dolëm dot në atë lojën dhe më të mirën tonë, por sigurisht me ngulmim arritëm shënonim. Pasi arritëm shënonim, e pristim që do fitonim, ishim shumë sigurt, e dinim superioritetin tonë, shqyrë falimderit dhe Zotit që... Kam një kuriozitet, si bëhet kjo përzgjedhja e lojtarëve për t'i pasur në ekip, nuk e di sa do të ndryshoj me kalimin e kohës? Ashi, si shtash ka interes për ta ditur këtë pjesë? Par, një pjesë e mirë, neve jemi shok. Një pjesë e mirë. Pastaj, puna jonë fillon që mbas finales. Bëjnë ndeshje miqësore dhe neve ftojmë lojtarë që nuk janë të federuar dhe aty i shohim. Ndjekim dhe në fund pastaj vendosim kush do jetë pjesë e grupit. Po për trajnerin dhe kjo është diçka interesante. Dhe sa i rëndësishëm është ai raport i trajnerit, lojtarët në skuadër, tani, i lloj frymë në grup. Tek kjo pjesë doja të ndalsha pak. Patjetër. Duke thënë një faleminderit gjithë pjesëtarëve të ekipit që kanë qenë dhe sidomos lojtarëve, sepse jo të gjithë kanë mundësi të luajnë, jo të gjithë kemi luajtur, por ka qenë ajo fryma e grupit, të cilin neve, domethënë kemi qenë të 25 vetat në stol ku, domethënë në momentin kur ka rënë Bilbila, në momentin e shimit golit, të gjithë ishin le të themi atë delirin e vet. I duke ashtu. Kushti kryesor për të qenë pjesë e ekipit ton, kemi vetëm një kusht që në radhë parë duhet të jesh një shok shumë i mirë, pastaj edhe një futbollist shumë i mirë. Për trajnerin dhe zëvendës trajnerin Gent Verli dhe Gert Baraktare, do doja t'i përshëndesja, ka qenë një punë e vështirë, sepse në momentin kur askush nuk merr asgjë, përveç kënaqësisë fushës, është shumë e vështirë ta menaxhosh, se është ndryshe kur diçka është me pagesë. Kur diçka është me pagesë, e ke më të kollajt që ta menaxhosh lojtarin, sportistin e tjerë, dhe punëtorin në thojza, le të themi. Kurse kur çdo gjë është për çef dhe kënaqësinë vetëm që merr nga fusha, trajneri ka pozicionin më të vështirë dhe ne besoj se e kemi kuptuar dhe mendoj se ai ja ka arrit. Është pasioni pika më e fortë e bashkimit, apo? Vetëm ajo është. Pasioni dhe le të themi edhe pak dhe respekt, pasioni mbi gjitha, po dhe respekti dhe shoqëria për njëri tjetrin, sepse le të themi që kemi një foto ku e kemi bërë pas finales, ku quhet Dinamo 88, le të themi, ku është grup mosha e lindur 88, ku janë në pjesëtar të ish ekipit të Dinamo të moshave të grupimit 88, janë diku të 7 veta në ekip dhe me ata, gjitha afërsisht të asaj grup moshe jemi ata që jemi familiarizu dhe jemi bërë shumë miq dhe jashtë fushë me njëri tjetrin. Dhe kjo është pika e fortë e ekipit tonë dhe për cilin kemi fituar. E di çfarë është një problem që mund të themi e karakterizon sportin shqiptar, është mungesa mund të themi mbështetjes mediat, apo qoftë mediat shkruara, mediat audiovizive. Nuk e di si ka qenë ky raport dhe sa mund të themi për ta bërë më popullor si sport, sa është pasqyruar gjatë këtij viti apo edhe më parë. Dgjoj, në komitetin do të them diçka. Unë Gjerastin përshëndet të gjithë ekipet, komiteti Sandi Ligës ka pas disa nisma të veta, ku për shkak në rastin e tërmetit dhe të pandemisë, të gjithë ekipet e Sandi Ligës qofë me kontribut minimal, ne kemi dhënë një shëmbull për ndihmuar familjen Devoj, apo ato që ishin shumë të dëmtuar, etj. Shumë e nevojshme, faktikisht media më le themi është një nga ato pushtetet që neve na kanë ndihmuar, le themi, duke marrë shkazë nga për shumë nga organizimet për ashtu Federatën Shqiptare të Futbollit që përbën maksimumin për këtë pjesë. Të pushtetet media është ato që na kanë mbështetur, sepse në Sunday League, sinqerisht, kalohet bukur.
dhe pse jo të gjithë mund të jenë pjesë. Mendimin e medias, mendimin dhe pushteteve tjera, noshta kjo gjë do të maksimizon të edhe më shumë dhe të bësh sport është gjithmonë. Pikërisht, e dikse, sepse edhe në futbolin që ne shojmë atë futbolin e mbyllë, futbolin e sallës, pse jo mos ketë ekipet mosha, mos ketë ekipet zinxhir, apo jo, për t'i dhënë dhe im te një lloj popularizimi, ndaj dhe duhet kjo mbështetja e medias. Por unë në fakt kam për një interes për ditur dhe sa i përket vendeve, apo më sakt mund themi, nuk e di nëse mund të cilësojmë Impianë, të e Kalçeto, ku ben stërvitje dhe më pas ndeshjet, qoftë në Tiranë, nuk e di nëse janë për hapura në qytetet tjera. Ndeshjet e Sunday Ligës janë tek kompleksi Alili, që është një nga fushat, pastaj në Allias është një fushë tjetër që dhe play-offet dhe finalen që i bëm tek fusha e federatës. Ndeshjet finale janë për vetëm aty. Ndërkohë ka në qytete tjera mund të kemi fusha për ka, kanë krijuar fusha Kalçeto. Ka fusha Kalçeto, ka dhe fusha ndar. Me bar artificial. Jo, që të kuptojmë, jo në mallësinë e fushave në Tiranë, por për numrin e ekipeve dhe lojtarëve dhe ekipeve që luajnë, sepse ekipi jon për shumë të marr një shembull. Ekipi jon nuk luan vetëm futbollin 99 që quhet futbolli i madh. Po kjo është pyetja, sa domethënë sa lojtarë kanë skuadrat? Skuadrat kanë një numër lojtarësh të 25 lojtarë, ku në periudhën e janarit mund të afrojnë dhe 2 deri në 3 lojtarë tjerë. Ekipi jonë është dhe në finalen e futbollit 5-5, një kampionat i organizuar po nga Federata Shqiptare e Futbollit, që luhet me 5 plusi me një portier. Jemi dhe aty në finale, jemi dhe në play-offin e kampionatit kombëtar. Shpresojmë të marrim këtë kupën e parë, një që të rradhës që kemi në futbollin Kalçeto, siç e quajmë ne. Po. Për numrin e madh që të ekipeve që ka, për numrin e dëshirës për të luajtur, shumë pak fusha ka, terrenet mungojnë. Pashka se ashtu mundohemi të sajohemi, ndoshta në njerë du në bëndë një aktivitet, po luajmë dy ekipe bashkë që temi të dyja në aktivitet edhe fushat mungojnë, jo gjitha kushtet janë. Të të marrë shumë, Sunday Liga lindi dhe u formua vetë, le temi, nga komuniteti futbolit. Pastaj duke parë dhe arritet dhe masivizimin e këtij sporti në futbollit të tij rangut të futbollit në Tiranë, u afrua vetë Federata Shqiptare e Futbollit ku deshi ta bënte pjesë dhe sigurisht që në atë kohë gjëja ka marrë një zhvillim akoma më të mirë, më profesionist, më rregulla. Po flasim për një mbështetje të Federatës Shqiptare të Futbollit, por institucionet, pushteti, bashkia ka një lloj mbështetje për këto skuadra apo gjithçka duhet i qëndroj dhe duhet karakterizohet nga ndimesa dhe nga mbështetja private. Momentalisht janë çdo gjë bëhet në mënyrë private. Por dëgjoj. Do të thonë gjitha ekipet deri diku me sa duket privatisht pra. Çdo gjë është privatisht, çdo gjë është vetëm fal pasionit dhe dëshirës që njerëzit kanë për të luajtur futboll. Kur fiton dhe shpallet kampion siç u shpallët ju, sepse ne na intereson pak kjo pjesa, nëse ka lek, fiton, ka një çmim, ka një shumë çmim. Ka një çmim. Ka një çmim që sigurisht është... Sa është, kemi një shifër? Është një çmim simbol... Se ne na interesojnë në parat, duhet ta dim këtë, do më të jo, ka një çmim relativisht dëgjo. Për ekipin kampion, duke logaritur, kostot që një ekip ka, kostot flasë në lek, nuk po them ko, energji, lërje punë dhe mazdora, apo pjesës familjare. Duke logaritur gjithto, vetëm kostën, unë logaritës vetëm kostën. Kostën sa një ekip për dalë kampioni duhet në vit, çmimi i pjesëmarrës është shumë simbolik. Duke marë, por, blenë themi dhe diçka tjetër që edhe kostoja e organizimit të kampionatit është shumë e lartë e barë që e cila i bie, le themi, Federatës Shqiptare të Futbollit. Sa pagesa ekipeve nuk ja mendoj me ato llogarit që kanë bërë, duke qenë se kemi qenë pjesë shumë kampionateve, disa organizime kemi organizuar edhe ne vetë si ekip kampionate, nuk besoj se pagesa e përligjë koston për federatën. Pra, federata kontribon goxha. Kjo pagesa që fitohet, se do në vetëm dhe njerë dhe pagesa, shpëndajt në të mirat skuadrës, mund të mi infrastrukturë? Varet, gjithse, neve kemi një politik tjetër që shpëndajmë aty ku ekipi apo grupi apo individet kanë më shumë nevoj. Në rastin konkret... Dhe nuk shqetsohet nga këto pyetje, apo jo? Jo, pa tjetër, jo. Në rastin konkret, jo, ne gjithmonë me marveshën e presidentit i kemi bërë gjitha, por i kemi një form bashkëpunimi se në fund fare ne jemi shok. Në finale eram dakord kur ishim te dhomat e zhveshjes, vendosëm që një pjesë e mirë, e konsiderueshme e asaj çmimit. Aty çmimi do shkonte te një nga lojtarët tonë që është ka dëmtuar ligamentet, po duke luajtur me ne. Kjo do me thënë, në fakt, i ka kushtuar karierën shumë futbolist dhe profesionist. Kjo pjesa e dëmtimi dhe skuadrat që nuk marrin përsi për klubet, ne flasim dhe për klube me financat forta, unë mund të them klubet kategorisë parë, jam i sigurt, ju keni
pasur më tepër kontakte që nuk i mbulojnë dëmtimin. Nuk i mbulojnë. Asnjë, ne kemi raste jo vetëm kategorisë së parë, kemi raste edhe të Superligës që nuk i mbulojmë. Themi të vërtetën, ne i dimë se jemi në kontakt për ditë me shok, e kemi gjithë shok, sepse dikujt i ka, domethënë ka qenë më i talentuar se ka hecur një dhe është futbollist, nuk i mbulojnë çdo gjë deri te fizioterapit janë nën kostën e sportistave. Prandaj është çdo gjë shumë e vështirë. Ne e kishim vendosur dhe i thamë dhe njëri tjetrit që okay, do luajmë edhe për Donaldin, që rastin ta përshëndes për Donaldin, rastin konkret, sepse nëse ne fitojmë çmimin do shkoj atij që ai do bëre për Inkombën. Shpresojmë të kthehet sepse është ka qenë. Ne jurojmë shkuar, gjithashtu ju padyshim jeni mjek, por kur ka një dëmtim, kur ka një diçka të tillë mund të themi lojtarës, si funksionon pjesa kur një lojtar dëmtohet në fushën e lojës? Çfarë ndihmë jep një ju, domethënë? Ne japim ndihmën e parë normalisht, pastaj evidentohet nëpërmjet testeve dhe shohim pastaj që a mund të vazhdoj ose qoftë dëmtimi është më i rëndë. I ndihmon lojtarët kundërshtar apo deri tek pjesa juaj? Sigurisht që jo. Sigurisht. Kjo unë merë me lojtarët e... Qofse do ishte një rast me vërtej e rëndë që do ishte nevoj për ndërhyrje, pa tjetër. Ndimën e shpejt, të shi se zdi si të them Doga, apo Eduard, apo President, po ndimën... Se unë atë do të apyësja, kur është në fushë cilin në rol ka. Doga ka pasur disa raste, ku ndimën e shpejt ja u ka dhënë. Ndihmën e shpejtë ja ka dhënë ato çka duhet për momentin, pastaj për pjesën e trajtimit dhe gjitha do të thotë. Do të kishte inat bënë sikur se dëgjonte apo jo. Ja. Në fushë, jo, ne jemi shumë nervozë. Ai që bën golin final ishte pacienti im deri para dy neshjes. Deri para dy neshjes, po doja ta falenderoja sinqerisht se na kanë ndihmuar shumë afër me kohë, duke anashkaluar ndonjëherë të angazhimet të punës të veta me kohë, e kemi pasur si tip motivus, president dhe gjitha, doja të falenderoja Dogën, por ndihmën ja u kemi dhënë gjithë. E di që shumë ekipe dhe shumë lojtarë jeshtë ndërpre aty dhe ai futbolli luajtur për qef, ndoshta edhe ne me shokun tonë do këshim bërë një sakrificë, ndoshta gjithë bashkë duke kontribu nga pak që ai të kishtë shansën dhe njërë të vazhdojnë të shqyqyrë fitum, Zotë ishte me ne, ishim më të fortë të fitum dhe ai ka mundësin, shpesoj të fitum dhe kupat e tjerë, kemë dhe dy kompeticione. Kur kujtojmë Sunday Ligën, zakonisht ka përleshje, nëse mund të acilësojmë kështu, pak të në këto ligat e huaja, ndodhë, ka përplasje, keni pasur incidente, konflikte në fush? Kemi pas, është e vërtet, nga vitin vit kanë rënë, aty brënda është një luft e vërtet kërë futesh, letë të fusim ka dhe pak luft, jo sportive, por ka pasur një luft vërtet fort dhe aty më vërtet është një loj burash. Ne shqiptarët, ne gjithë e njofim atë e adënën e njëri tjetit, ne kemi problem të umbim. Jemi humë sa të këshi. Renato, falemderit, Eduard, falemderit, kënaqësi që kisha Kupën Sportiv, ishte një bisedë vërtet interesante dhe shpresojmë që të ketë sa më shumë promovim. Shpresoj që do vim prapë sepse nuk besoj se do na mungojnë titujt kampion dhe në vitet në vazhdimsin tonë. Sigurisht, ai është kushti. Nëse ka trofe, ju presim studio. Faleminderit. Miq, ky ishte Kupi Sportiv për ditën e sotme, po ashtu edhe për këtë javë, ndërkohë unë do të takim të hënën në orën 19:30. Nga unë Enrico Gabaj, natën e mirë dhe kalofshi një fundjavë të mbarë.